Festa e sotme njëhet nga të gjithë, një festë shumë e rëndësishme. Dhe në çdo festë ne lexojmë një pjesë nga Ungjilli. Por shpeshherë, nga që bëhemi familjar, nuk i vëmë veshin fjalëve që thonë. Dhe më e keqja gjithmonë është kur njeriu mendon se e di. Nuk i dim të gjitha. Edhe sikur kemi studiuar vite përsëri në gjendje të ndryshme emocionale mund të kuptojmë gjëra të tjera. E kjo është jeta shpirtërore, një rritje e vazhdueshme. Shën Jeronimi thonte këto fjalë. Leximi, e ka fjalën për leximin e Biblës, nuk është në të lexuarit, por në të kuptuarit. Nëse ne do fillojmë të kuptojmë dal nga shkrimi i shenjtë, do krijojmë një pasuri shumë madhe shpirtërore brenda nesh dhe do e shijojmë çdo lloj feste të kishës, sidomos festën e sotme, që është fillimi i shpëtimit tonë dhe zbulimi i një misteri shumë të vjetër. Si fillon dialogu ndërmjet ëngjëllit dhe tërshenjtës? I drejtohet me fjalët gëzohu. Fjala gëzohu është shumë e rëndësishme, sepse Ungjilli pikërisht këtë kuptim ka, të lajmit mirë. Po të lajmit mirë për çfarë? Lajmi i mirë ishte që do vinte një shpëtimtar për të shpëtuar njerëzimin. Shumë popull, filosofe, shumë njerëz të ndryshëm vazhdimisht kanë folur me shpresën për të ardhmen të një shpëtimtari. Por shpëtimtari i vërtet ishte pikërisht Krishti. Çdo pjesë tjetër, rrym filosofike ose njerëz që mendojnë se janë shpëtimtarët e njerëzimit, janë antikrishti, sepse vetëm Krishti mund na shpëtojë ne. Vetëm Perëndia ka fuqinë për të na shpëtuar. Prandaj dhe ky është lajmi i mirë, se fjala Ungjill këtë do thotë lajmi i mirë. Prandaj dhe Zoti nëpërmjet ëngjëllit na thotë ne gëzohuni. E këtë ditë është një ditë e gëzuar. Madje sikur gjithë ajri mbushet me gëzim. Në mënyrë ndoshta instinktive, njerëzit kanë kuptuar që kjo ditë shpreh një gëzim shumë të madh. Edhe kur ndoshta nuk mund të jenë të aftë të artikulojnë arsyen pse, po të gjithë ndjejnë gëzimin. A nëse të gjithë ne ndjejmë gëzimin, vjen pikërisht sepse gjithë secili nga ne është krijuar sipas ikonës Perëndis. Çdo njeri pa përjashtim e ka ikonën brenda. E detyra e jonë është pikërisht ta restaurojmë këtë ikonë. Vetëm nuk e bëjmë dot. Po me praninë e Zotit ne mund ta restaurojmë ikonën tonë e të japim drejtimin e parë. Dhe gëzimi është një pjesë shumë e rëndësishme e jetës tonë. Kemi folur shpeshherë për gëzimin, sepse është i rëndësishëm. Gëzimi nuk do thotë kënaqësia që ndjen njerëzit shpeshherë. Gëzimi është një bekim i madh shpirtëror, kur njeriu mbushet brenda me hirin e shpirtit shenjtë. Ajo jep njeriu një dimension krejt të ndryshëm. Ajo jep dimensionin e vërtetë të tij, për cilën që ishte krijuar. Gëzimi nuk ka lidhje me temperamentin e njeriu, as me pasurinë, as me gjë. Është një dhuratë nga Zoti. E kjo dhuratë nga Zoti vjen kur zemra jonë është e pastër, sepse Zoti nuk mund të qëndrojë aty ku është e keqja, as mund të ketë bekim aty ku është e keqja. Si shkruan profeti Isaia, nuk ka paqe e nuk ka gëzim për të paudhët. Atje ku është e keqja, s'ka as paqe, s'ka as gëzim. Vetëm aty ku është Zoti ka paqe edhe ka gëzim. Prandaj dhe Zoti na thotë ne gëzohu. Na thotë gëzohu sepse shpirti i Ungjillit është një shpirt fuqie. Si shkruan Shën Pavli, Perëndia nuk na ka dhënë frym frike, por na ka dhënë frym paqeje, gëzimi. Çdo njeri që ka kungim me Perëndin e ndjen gëzimin që vjen. E kjo festë e sotme është shumë e rëndësishme për ne, për të medituar edhe për shpëtimin tonë, sepse leximet që bëjmë ne në kish nuk janë thjesht nga ana intelektuale, që ne ta mësojmë ngjarjen se si është. Mund ta kemi lexuar me qindra herë. Nëse nuk do marrim pjesë shpirtërisht, nuk kuptojmë dot asgjë. Kjo është kuptimi i fjalëve të Shën Jeronimit, që nuk është në të lexuarit shkrimi i shenjtë, po është në të kuptuarit. Dhe më thellë është në të shijuarit e asaj gjëje. Jap shpeshherë një shembull. Ne ndoshta mund të njohim miqtë tanë, mund të kemi miq shumë dashur. I njohim ata, megjithatë na pëlqen që të rrimë ata. Kur na pëlqen që të rrimë ata, do thotë që është miqësi e vërtetë, i shijon atë gjë. E njëjta gjë është dhe me shkrimin e shenjtë. Ne mund ta ndijmë ngjarjen, por kur fillojmë dhe shohim ëmbëlsinë e shkrimit dhe mesazhet shpirtërore që jep shkrimi, atëherë shkrimi bëhet i hyni. Dhe pjesa e sotme e Ungjillit do ju rekomandoja të lexoni të kur shkoni në shtëpi edhe një herë, sepse kemi një takim ndërmjet Zotit edhe njeriu. E Zoti zgjodhi një vajzë të re për këtë detyrë jashtëzakonisht të rëndësishme. Njeriu më të pastër që ka ekzistuar ndonjëherë. Sepse Zoti padyshim që do zgjidhte më të mirën e të mirëve për këtë gjë.
E tërë shenjta ishte përgatitur për këtë gjë. Kishte kaluar një pjesë madhe të jetës saj në tempull, njifte shkrimin e shenjtë, kishte një përvojë të jashtëzakonshme shpirtërore, sjellja e saj ishte jashtëzakonshme. Asnjëherë njerëzit nuk e kanë dëgjuar të qeshte me zë të madh, por gjithmonë me një buzëqeshje të ëmbël. Asnjëherë nuk ishte ofenduar asnjërin, kushdo qofte ai gjë. Dhe ishte përgatitur pikërisht për takimin me Zotin, sepse takimi me Zotin kërkon pastrimin e zemrës tonë. Vetëm kur zemra jonë pastrohet nga çdo ligësi që ka gjithë secili nga ne, Zoti mund të jetë i pranishëm. Dhe kryengjëlli Gabriel jep lajmin e madh, gëzohu thotë, dhe Zoti është do jetë me ty. Pyetja që i bën ajo dhe i thotë, si do ndodhi kjo gjë, thotë, sepse unë thotë nuk një burr dhe s'jam e martuar. Nuk paraqet dyshimin, po paraqet mënyrën për të kuptuar si do ndodhi kjo gjë. Dhe Gabrieli përgjigjet që me fuqinë e Shpirtit të Shenjtë do ndodhi kjo gjë. Dhe ajo përgjigjet, u bëft, thotë, jashtë shërbëtoria jote, u bëft sipas dëshirës sate o Zot. Këto fjalë që duken kaq thjeshta nuk janë aq thjeshta. Nëse ne do thirremi nga Zoti për një detyrë, nuk do i përgjigjen njerëzit. Ja shpeshherë na ndodh ne, i them njerëzve ndryshme për një detyrë për të bërë kesh, në kish, gjithse kush gjë justifikime ndryshme për mos ta bërë. Detyrat që jep Zoti nuk janë të lehta. Po vetëm një dashuri për Zotin mund ta bëjë ne që ta marrim përsipër atë gjë. Thirrja që bën Zoti nuk është vetëm thjesht do dërgoj për gjithë secilin nga ne një angjëll. Nëse shohim ne njërin në rrugë e po vdesurie, çfarë presim ne? Që të na thotë ai, m'jepni diçka, pastaj duhet t'ia japim, do shkojmë ne që t'ia japim. Nëse shohim ne që në kish ka shumë nevoja të ndryshme, do vim ne të afrohemi që ta ndihmojmë, jo të presim gjersat na thrasin. Nëse ne realisht do e duam atë gjë, do vazhdojmë e do marrim pjesë. Dhe tërë shenjta ju përgjigj për këtë gjë jashtëzakonisht madhe që mund nuk ta kapte dot mendja njerëzore. Po këto kuptohen nga fuqia shpirtërore. Një proverb ose një thënie shumë e njohur në kishën ortodokse është kështu: Perëndia është mbi arsyen, po jo jashtë arsyes. Gjë që do thotë ne nuk mund ta kuptojmë të gjithën, e ta shpjegojmë nga ana mendore e intelektuale, po ne mund ta ndjejmë atë gjë në mënyrë shpirtërore. Dhe tërë shenjta, ndoshta nuk mund ta shpjegonte në kuptimin intelektual gjithçka këtë mister shumë të madh, po duke qenë një shpirt i pastër e kuptoi atë gjë. Prandaj dhe tha, jashtë shërbëtoria jot, u bëf sipas dëshirës tënde, sipas fjalës tënde. Bindja e saj në një moshë kaq të re kaq i Zotit shpreh shumë gjëra. E para shpreh vullnetin e lirë që ka çdo njeri. Gjithse kush ka vullnetin e lirë për t'u përgjigjur thirrjes së Zotit ose jo. Ne jemi të lirë edhe për të mëkatuar, por mëkati do na shkatërrojë ne. Zoti e ka krijuar njeriu të lirë për t'u bashkuar atij ose të ketë dhe fuqinë për t'u larguar prej tij, siç ndodh në jetën e përditshme. E tërë shenjta ju përgjigj me vullnet të plot asaj. Fjale që i tha angjëlli, jashtë shërbëtoria jote, u bëf sipas fjalës tënde. Kjo që duket kaq e thjeshtë, nuk aq e thjeshtë. Dhe do donja që gjithë secili nga ne të meditoj, sa herë që ne dëgjojmë për një nevojë të njerëzve të tjerë, i përgjigjemi për një herë apo nuk i përgjigjemi? Në raste të mëdha nuk i përgjigjemi, sepse kërkon një dashuri shumë të madhe të përgjigjesh nevojat të gjithë secilit. Dhe ajo ishte në një moshë të re. E kjo është një shpresë për gjithë të rit, sepse qarkullojnë shpeshherë disa zëra që janë antikrishterë, sikur kisha është vetëm për të vjetrit. Në shumë vende të botës kjo gjë. Kisha është kryesisht për të rit. Kur njeriu ka fuqinë më të madhe, është në rini. Në vetëm në atë moshë ai mund të përkushtohet me gjithë fuqinë e tij Zotit, e mund të japi pjesën më të mirë të tij Zotit. Shën Agustini u kthye në një moshë pak a shumë jo të madhe, po pa mbushur 30-tave. Në librat e tij shpeshherë përmend këtë gjë. I vjen shumë keq që u kthye aq i vonë. Thotë më vjen keq thotë që t'jap thotë një lëkurë të vjetër e të plakur. Do kisha dëshirën të kisha dhënë që ku isha fare i ri. Dhe të rit mund ta kenë këtë forcë. Nëse nuk e bëjnë të ri, do jetë shumë vështirë ta bëjnë më vonë. Prandaj dhe kjo është një shpresë për gjithë të rit e të rejat. Le ta ruajnë pastërtinë e zemrës tyre, sepse një gabim i vogël mund t'ju shkatërrojë gjithë jetën e tyre. Diçka që mund duket për çastin shumë e kënaqshme, mund të shkatërrojë gjithçka tjetër që do ketë në jetë. Nëse do qëndrojnë pranë Zotit, dhe do mundohen që të ruajnë zemrën e pastër, padyshim që do kenë një bekim e do mushen në gëzim. Pse bota e sotme s'ka gëzim? S'ka gëzim sepse Zoti nuk është i pranishëm në jetën tonë të përditshme. Duke larguar Zotin, ne largojmë jetën, gëzimin, paqen e gjithçka tjetër. Nuk mund të ketë paqe e gëzim aty ku nuk është i pranishëm virtuti, që do thotë ku nuk është i pranishëm Zoti.
Prandaj festa e sotme është e gëzueshme për këtë gjë, sepse një shpirt i pastër e mori përsipër që të lindte birin e Perëndis, e fillimin e shpëtimit tonë. Prandaj festa e ungjillëzimit është kaq shumë e rëndësishme në Kishën Ortodokse. Do donja që të gjithë ne vazhdimisht ta lexojmë këtë pjesë. E do mësojmë shumë gjëra nëse do të ndalojmë të meditojmë. Mund të rrimë orë të tëra të flasim për këtë gjë, edhe prapë kjo nuk shteron, sepse misteri i Zotit kur shijohet nuk shteron asnjëherë. Nuk është një jetë monotone, jeta shpirtërore. Shën Grigor Theologu thot diçka shumë të rëndësishme. Nëse do bëhemi të denjë për të shkruar në qiell, jeta nuk do jetë statike, po do kalojmë nga lavdia në lavdi. E meqense Zoti nuk shteron asnjëherë në përjetësi, ashtu dhe ne duke u rritur shpirtërisht nuk e shterojmë asnjëherë jetën shpirtërore. Por sa më shumë bëjmë jetë shpirtërore, aq më shumë rritet gëzimi, rritet shpresa edhe paqja në jetën tonë. Dita e sotme është i bekim për gjithë krishterët. E tërë shenjta ka treguar gjatë gjithë historisë të krishterimit që ka qëndruar pranë të gjithëve nga dashuria e madhe që ka për gjithë secilin nga ne. Prandaj dhe e kanë quajtur shpeshherë nëna e të krishterëve. Ashtu si dëmshuria e nënës për fëmijët, qofshin të drejtë ose të padrejtë, ashtu e tërë shenjta i përgjigjet çdo lloj lutje të sinqertë që mund të bëjmë. Sa herë jemi në vështirësi, le të lutemi. Asnjë lutje drejtuar asaj me gjithë zemër nuk është kthyer bosh, sepse dashuria e saj për nënë është e pakufishme. Ajo mbetet gjithmonë një nga personazhet më të rëndësishëm të jetës krishtere. E nderuar nga të gjithë, e do vazhdojë të jetë nderuar në jetë të jetëve. Amin.